Romeo, duke debatuar me ilnisën, krijoi një atmosferë tensioni dhe konflikti në shtëpinë e Big Brother VIP. Përmes akuzave se ilnisa është si gjarpër dhe po helmon të gjithë, Romeo po përpiqet të rrisë tensionet dhe të krijojë një imazh negativ për ilnisën para banorëve dhe shikuesve. Ilnisa, nga ana tjetër, duke kundërpërgjigjur akuzave të Romeos, sjell një element të ri në debat duke thënë se Romeo përdori Heidin dhe tani dëshiron ta hedhë atë. Kjo shfaq një ndërthurje të marrëdhënieve komplekse dhe historive personale mes personazheve. Me këtë konflikt, shikuesit presin të shohin se si do të zhvillohen ngjarjet dhe si do të reagojnë personazhet. Ndërsa Romeo mohon akuzat e Ilnis, tensionet mund të rriten edhe më tej, duke sjell një dimension të theksuar emocional dhe intrigues në shtëpinë e Big Brother VIP.